Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Vite më parë Bora dhe Donald bashkëpunonin së bashku në emisionin e tyre ku u zhvillonin edhe intervista me personazhe të shumtë. Së fundmi për gjeshti I Elbasan Arena ka rikujtuar për mes disa fotove visitën e Donaldit, Borës dhe Romeos në stadium. Vizita e kryer në korik të vitit 2019 u risol në kujtes nga një llogarinë e tij në Facebook.